Unë vetë dhe e ndjera i me më nuk kemi kërkuar kur asgjë. Asgjë. Ju e dini shumë mirë se ku e kemi rënjën këtu, asgjë. Kur. As një metër katror. Por ama, kjo nuk do të thotë që nuk di historinë. Edhe të pronës sonë atje, edhe të pronave tjera, dhe të kushurinjve, dhe të fmive të kushurinjve, dhe të njibave të mbesat kushurinjve, dhe të kryshve e të gjithë. Ti ndajmë gjërat. Qa është e shtetit është e shtetit, qa është e jotja është e jotja, qa është e krushkut është e krushkut. Kjo deklarat propagandistike e kryeministrit Edi Rama është rrëzuar nga Partia Demokratike e cila publikoi prova të cilat faktojnë marrjen e 22.4 hektar tok në vunoti i Marës nga kreu i qeverisë si përfitues dhe familjarët e tij. Në harkun kohor të 4 viteve nga 2016 deri në 2020-ën, qeveria Rama miratoi 2 ligje dhe 4 VKM, duke krijuar infrastrukturën e duhur ligjore që kryeministri dhe familjarët e tij të marrin një tokë me vlerë 30 milion euro. Sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike Ivi Kaso denoncoi faktin se institucionet shtetërore nuk kanë pasur guxim të shkonin në gjyq për të kundërshtuar marrjen e 224.000 metrave katror tokë nga familja Koleka. Trashëgimtarët e familjes Koleka i drejtojnë gjykatës apelit Vlorë, ka vendosur që të ndryshojë vendimin numër 504 datë 30/3/2017 të Agjencisë Trajtimit të Pronës. Pra duke i njohur kërkuzve pronën prej 22.4 hektar, të gjitha institucionet shtetërore të cilat ishin pjesë e këtij procesi dhe shqyrtimi gjyqësor, duke filluar nga Agjencia e Trajtimit të Pronës, nga Zyra e Regjistrimit të Pasurive të Paluajtshme Vlorë, Bashkia Himar, Qarku Vlorë, Drejtoria e Pyjeve dhe Kullotave, nuk kanë guxuar që të marrin pjesë në gjyq, e cili ndërton një kuadër ligjor nëpërmjet 2 ligjeve dhe 7 vendimeve të Këshillit të Ministrave dhe ndërton një infrastrukturë të tërë ligjore nëpërmjet fuqisë rregullatore që qeveria e drejtuar prej zotit Rama ka, e cila i vjen shumë përshtat interesave të familjes Koleka për përfitimin e kësaj prone. Ndërsa antari kryesisë së Elis Blu Eno Bozdo, teksa akuzoi SPAK-un se mban pas një provë dhe fakt në mas sigurie liderin e opozitës Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Jamar Bërmaltezi, theksoi se për Edi Ramën, që ka ndryshuar ligje dhe ka miratuar vendime të Këshillit të Ministrave për të përfituar ai dhe familjarët e tij, SPAK përdor standard të kundërt. Ndryshimi i destinacionit pronës në rastin e zotit Berisha edhe në rastin e zotit Maltezi nuk është kryer nga qeveria demokratike. Është kryer nga ai që kishte tagrin, të vetëm tagër për ta bërë këtë gjë. Dhe këtë ka bërë Edi Rama. Është shumë e rëndësishme të theksojmë që ky ndryshim destinacioni ka ndodhur pa kërkesë të pronarëve të tokës. Zoti Berisha dhe zoti Maltezi kanë 4 vjet në hetim, 8 muaj në burg politik, pa prova, pa fakte, pa akuzë. Regjistrohen 224.000 metra katror tokë. Kryeministri është një ndër përfituesit dhe vllai i tij, një ndër përfituesit kryesor këtë gjë. Kjo tregon edhe një herë tjetër, jo vetëm standardin e dyfisht, është shumë elegante të thuhet standardi dyfisht i trajtimit të këtyre çështjeve nga drejtësia, po standardet e kundërta të trajtimit të çështjeve nga kjo drejtësi. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike bën me dije se qytetarët përgjatë vijës bregdetare në jug të vendit përballen me vështirësi të mëdha për çështjet e pronës, si dhe deklaruan se procesi i regjistrimit të tyre ka përfunduar vetëm në disa zona të caktuara.